Po t'ju them edhe gjithë thjesht. Mjafton të marrësh deklaratën e një politikani. Merr 100 emrat më të përfolur për korrupsion në Shqipëri, merr deklaratën, shkojnë në shtëpi, brenda i futi të gjithë ata. Se vetëm pikturat nëpër mure kushtojnë më shumë se sa kanë deklaruar pasuri. Vetëm kostumet nëpër dhe bijut nëpër rafte kushtojnë shumë më tepër se kanë deklaruar pasuri. Ka shkuar hajdutët nëpër shtëpi shumë politikanëve, ka ka legjenda të tilla, ka legjenda të tilla në Tiranë që shumë kjo që nga lajmi ka legjenda të tilla që nuk janë pa të vërtetë brenda, por nuk mund të themi më tutje që i kanë marrë haraçin. Robin Hoodët shqiptar shkojnë dhe bëjnë këtë.